Definitivisht, ndoshta dobësinë, ndoshta edhe bashkëpunimin, ndoshta edhe me vetë dëshirë, lejimin e gjitha këtyre çështjeve. Nuk është vetëm ai tender në Ministrinë e Mbrojtjes dhe pengesa e cila u bë dhe fatmirësisht partnerët tanë nga NATO dhe në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të inkorporuar thellësisht në Ministrinë e Mbrojtjes dhe u parandalua. Por tentativa të tilla kemi patur te fondi shëndetësisë, kemi patur në Ministrinë e Financave, kemi patur gati se në çdo institucion, edhe atë në infrastrukturën kritike. Imagjinoni ju, do të thotë gjithë infrastruktura energjetike kryesisht varet nga gazi rus dhe ndërhyrja ruse këtu në Maqedoninë e Veriut. Do të thotë i vetmi gaz që hyn në Maqedoni është i bler nga Rusia edhe 10 vjet të hashme gjithë kapacitetet. Dhe po ta ndalon Rusia do të thotë çarkullimin e gazit në Maqedoni, ne nuk kemi as prodhim rrymë, nuk kemi as ngrohje në kryeqytet dhe në vende tjera, kështu që kanë ndërhyrë edhe në infrastrukturën kritike. Po vlerësoj, duke parë sondazhet e simpatisë pjesës maqedonase këtu të qytetarëve maqedonas ndaj Serbisë dhe indirekt ndaj Rusisë, po shoh që ndoshta ka patur dhe një tolerancë të heshtur të institucioneve apo të themi të personave kyç në institucionet kyçe ndaj kësaj ndërhyrje të heshtur ruse, se cilën ndoshta dhe nuk e kemi vënë re, e cilë të jetë kaq e madhe dhe kaq shumë prezente në vendin Kjo tonë. është akuzë Dhe për LSDM, ishim në zyrtarët vëmendje e me se LSDM-s, shtarpetja duhet. se ju keni bashkëqeverisni me ta, apo jo? Po dhe LSDM-ja, mos harroni se ka qenë partia komuniste nga 45-ta deri në vitin, deri në pavarësinë e Maqedonisë së Veriut dhe është trashëgimtare e partisë komuniste me sentimente të theksuara. Është reformuar gjithsesi, po ka elemente brenda vetes dhe VMRO dhe PMN-ja dhe LSDM-ja të cilat edhe mund t'i tolerojnë, edhe mund t'i pëlqejnë, edhe mund t'i frymzojnë këto ndërhyrje, do t'i kisha quajtur unë ndoshta E kuptoj. slave ruse, serbe në Maqedoninë e Veriut. Serbia është masivisht prezente këtu. Do thotë, shihni vetëm dasmat. Dasmat e maqedonasve, nga muzika e cila luhet dhe këndohet, 90% në ato dasma janë këngë serbe. 10% janë këngë maqedonase. Shkoni në Ahenxhe, do të thotë në për kafiteri, në për gjitha këngët që këndon, 90% prej tyre janë sërbisht. Gjitha emisionet televizionet të cilat shifen në televizionet tona janë sërbe. Do të thotë, kjo është një bypassim i indirekt i ndikimit rus në Maqedoninë e Veriut. Unë e di që ndoshta qytetarëve të cilët nuk ballafaqohen çdo ditë me ndikimin rus apo me ndikimin serb, kjo mund t'ju duket abstrakte, mund t'ju duket shumë e largët. Po ja vetëm shembujt të cilat ja u dhash juve, ju demonstrojnë për ndërhyrjen, për arsye se jo çdo qytetar ndalë dhe i regjistron secilin ndërhyrje dhe thotë o sa shumë paska.